Përshëndetje të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Do të përqëndrohemi sonte të flasim për gratë në politikë. Sa është pjesëmarrja e tyre? Cila është pesha vendimarrëse në politikë bërjen, fillimisht në subjektin të cilin e përfaqësojnë? Ata që më pas pesha e tyre vendimarrëse të reflektohet edhe në ekzekutiv, në legislativ, pse jo edhe në nivel lokal. Në studio me mua sonte, paneliste kam zonja. Pra gratë do të flasin për vetë ata dhe aktivitetet e tyre në politikë. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim është Arta Bilalli Zendeli. Mirë mbroma, Sonja Bilalli, mirë se erdhët. Mirë mbroma, mirë se u gjeta. Nga Koalicioni, Alianca për Shqiptarët Alternativa, Bujare Abazi. Mirë mbroma, Sonja Abazi, mirë se erdhët. Mirë mbroma, mirë se erdhët. Dhe në cilësin e opinionistes kam zonjën Diana Toska. Mirë mbroma, Toska, mirë se erdhët. Në argument. Mirë mbroma. Me që sot ka qenë një ditë ngjeshur, për shkak të situatës me virusin korona, qeveria ka marrë disa masa pak më të rrepta, që ka ndaluar dhe mësimin në shkolla fillore të mesme dhe në universitete. Dhe tani në cilësinë grave po ju pyes, do i ndalni zonja Bujare tubimet, manifestimet, takimet, pse jo, sepse gratë kanë qejf pak më shumë të takohen njëra me tjetrën, po edhe në nivel të partisë, pse jo. Po sigurisht se koronavirusi, duke u nisur nga Kina dhe Italia, po shpëndohet me një shpejtësi shumë të madhe. Në një farë mënyrë ka bërë të veten kuptimin e panikës. Mirë po mund të them lirisht se Alianca, qysh në fillim kur u paraqitën rekomandimet e Ministrisë së Shëndetësisë që ishin të dhëna vetëm në gjuhën maqedone, bëri përkthimin e tyre dhe ju servoi qytetarëve. Sot përsëri Departamentin e Shëndetësisë në krye me zoti doktorin Bekim Tateshi dhanë sugjerimet e veta. Mendoj se nuk duhet të jekim panikës, mirë po si do të qoftë duhet të përmbajmë rekomandimeve. Sot kishim një situatë pak më ashtu ekstreme, nëse mund ta them, në kuptimin e asaj se ndëgjuam për rastin e dieshëm të doktoreshës, dhe shpresoj që të vijë çdo gjë në radhët e veta dhe kjo panikë mos të zgjerohet më të tjerë. A do ju përmbaheni rekomandimeve? Sigurisht, sigurisht. Për nesër keni parashikuar se që të mbani një takim në kuadër të po, në nivel qendror, për shkak të prezantoni dhe listën për kandidatë. E vërtet. Nesër kuvendi qendror do të voton listën, kjo kuvend është caktuar ka një javë më herët, edhe sigurisht që të gjitha rekomandimeve, se punë e parë shëndeti, dhe të të qytetarëve në përgjithësi, ajo është brenga më e madhe, si do qoftë, duhet tjetë brenga më e madhe, se si resparti, po e aliancës për shqiptarët bashkë me alternativën, po ashtu. Kështu që do të shohim se cila do t'jenë rekomandimet e më të tjeshme të mjekve, se si të sileni, ose cilave regullat ju përmbajnë. Qartë. Zonja Bilalli? Po, mendoj se jeta dhe shëndeti i qytetarëve duhet të jetë në vend të parë dhe do të veprojmë konform udhëzimeve dhe instruksioneve të cilat do t'i lishojnë organet kompetente. Ne nuk mund të vendojmë në rrezik si parti nevojën për të takuar me qytetarë apo për të tubuar para qytetarëve. Për këtë nevojë nuk mund të vëmë në rrezik jetën dhe shëndetin e njerëzve. Fatkeqësisht virusi korona deri dje na dukeshte shumë i largët, mirë po sot këto masat kaq të me thënë që u morën aty për aty, unë personalisht dyshoj se mund të ketë më shumë raste të cilat nuk janë bërë publike dhe do duhet të jemi të kujdesshëm. Normalisht qëllimi mbetet pjesëmarrja në zgjedhje dhe garimi në zgjedhje, mirë po jo duke e vënë në rrezik jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Në çfarë mënyrë, nëse eventualisht shkon një situatë e tillë, do të vazhdoni sepse dihet se jemi në para fushat, por sigurisht do të fillojnë dhe fushata si subjekte politike keni planifikuar që të keni edhe tubime apo takime me qytetarë. Mirë, fushata ligjërisht fillon më, do duheshte të fillojë më 20 mars, sot nga rekomandimi i Ministrit të Shëndetësisë, me aq sa kuptova unë, do me thënë duhet të shmangen tubimet në të cilat ka minimum 1.000 njerës, me thënë mbi 1.000 njerës konsiderohet si tubim i rrezikshëm apo grupim i rrezikshëm i njerëzve dhe mendoj se do të jenë edhe vendimet dhe hapat e mëtejmë në pajtim me këtë. Do duhet që ta vëmë në vend të parë atë që e meriton të jetë në vend të parë, jetën dhe shëndetin e njerëzve. Patjetër. Para se të vazhdoj me zonjën Toska, desha të informoj shikuesit se në studio sonte ka qenë ftuar dhe pjesëmarrjen e saj e konfirmoi Gjylimsere Kasapi nga koalicioni LSDM Besa, pra deputete
në mandatin e kaluar, por për shkaqe, si që shkruajti për mes SMS porosis një orë para emisionit, për shkaqe subjektive është e penguar që të merë pjesë sonte në emisionit, sinqerisht do të dëshironim që të ishte e pranishme, me gjithse ka kërkuar mirë kuptim nga ju si paneliste për mos pjesëmarrjen e saj sonte në studio, si do qofë ne vazhdojmë debatin dhe kemi se çfarë të flasim për temën të cilën e paralajmërova. Para se të vazhdojmë me temën, zonja Toska, a mund të keqpërdoret edhe politikisht kjo situatë me virusin korona, për shembull? Po, në këtë Maqedoninë tonë gjithçka është e pritur, prandaj ndoshta do të ketë edhe forca të tilla varë tash kush cila parti u thesh me Ministrinë e Shëndetësisë dhe mund të ketë edhe mund të presim edhe keqpërdorime të tilla, por gjaja më e shëntuar mund të jetë nëse dikush këtë situatë do ta keqpërdor për pojena politik, sepse në pyetje janë jetë dhe njerëz dhe shëndeti ynë. Dhe besoj që nuk duhet krijojmë panik, unë i tregojmë lajmeve të rrejshme dhe mediumet duhet kanë shumë kujdes që mos plasohen, mos krijojmë panik dhe dezinformata lidhur me këtë, sepse panika është ajo që do të jetë edhe më e rëndë se vetë koronavirusi, pastaj se kur të krijohet panik atë nuk mundesh turmën edhe ta menaxhosh dhe si ta menaxhosh, prandaj unë mendoj që na duhet një pjekuri shumë e madhe se si duhet rekomandimet të zbatojmë, duhet edhe unë mendoj që kjo është shumë e palogjikshme të thuhet që një miting të marrin pjesë deri në 1000 jo më tepër. Çdo të bëjmë 10 vete, 15 vete është i rrezikshëm, jo deri në 1000, prandaj kjo po duket një apel nonsens i kujt është ai cili ministri i shëndetësisë. Ministri i shëndetësisë. A janë 5 vete, a janë 1000 vete, thotë jo më shumë se 1000 vete, kjo është nonsens, prandaj duhet gjykojmë shumë realisht, racionalisht, të sillemi pa ndam situatës të cilën na imponoi kjo situatë gjithpashme, gjithë ne, jo si jemi vetëm ne, këtu në Maqedoni. Dhe unë apeloj të mediumet që të kanë shumë kujdes nga kjo, sepse një larmi i rrejshëm do të na shkakton të pasoja shumë të mëdha. Si opinioniste, a prisni që të paktën të vetëdijsohen subjektet politike, pavarësisht rekomandimeve që vijnë nga Ministria e Shëndetësisë, deri kaq apo aq njerëz mund të marrin pjesë në një tubim apo të jenë së bashku, a prisni që të vetëdijsohen dhe që ta menaxhojnë në fakt situatën, sepse shumë është në rëndësi që kjo është një shans shumë e mirë për vetë qytetarët, për qytetarët, për votuesit. Kjo është rasti për mua shumë i mirë dhe më i mirë dhe më eklatant për të pa se vërtet kush është në pushtet, kujt duhet me ia dhënë votën, kush ka kujdes ndaj qytetarit vërtet, kush bregoset për fatin e qytetarit. Kjo është rasti më tipik për të pa qytetarët se kush janë bajraktarët të cilët s'ju intereson asgjë për vetëm të ma ditë e zgjedhje dhe të kapin pushtetit, dhe kush është ai i cili mendon për mirëqenjen e këtij qytetari. Qartë. Atëherë do doja të vazhdojmë nëse nuk keni diçka për koronën, sepse e di që për nga profesionet asnjëra nuk keni mjeke që t'ju pyes diçka më tepër rreth masave, po sigurisht për gruan, për pozicionet e saj në jetën politike, por pse jo edhe në atë publike, keni se çfarë të flisni. Zonja Bujare, a jeni të kënaqur me përfaqësimin e grave në vetë në subjektin tuaj momentalisht, si qëndron situata me përfaqësimin e gruas? Flitet se është 40%, po a jeni përmbajtur ati nocioni apo, si të them, kuotës 40%? Po, duhet pa tjetër të them se marë në përgjithsi, gruaja nuk është e përfaqësuar në asnjë segment të jetës mjaftueshëm, duke marrë parasysh përqindjen e grave, do të thotë në krahasim me meshkujt, kemi këtu diku 48, 49, 51. Atëherë kjo flet se ne jemi shumë pak të kyçura, edhe kur i kyçim mendojmë se bëjmë favor gruas e jo shoqërisë. Mirë, po kjo rrjedh edhe nga ajo se ne gratë kemi kërkojmë shumë përgjegjësi nga vetja. Do të kërkojmë shumë dije, jemi të përgjegjshme dhe nëse në një dimension mendojmë se nuk kemi mjaftueshëm të mira, ne tërhiqemi. Në rastin e grave, unë sa kam pas përvoj, më tepër duhet të jemi mentore, më tepër duhet të japim kurajo, më tepër duhet të japim raste, edhe kur ato ndoshta hezitojnë, në mënyrë që ato të afrohen partisë ose aktiviteteve politike. Në Aliancën për Shqiptarët... Dhe keni fjallën që jepet kurajo femrave të reja? Po sigurisht. Në Aliancën për Shqiptarët kemi asamblejën e gruas, edhe kjo pikrisht është formuar bashkë
për t'i lënë më tepër hapësirë ose më tepër liri që ato të mblidhen vetëm gratë si fredësim fillim, po pastaj edhe të kyçen edhe në organet tjera. Unë mendoj se mirë jemi në krahasim me atje se ne si parti jemi e re, jemi parti e formuar për një 4-5 vite, kështu që gratë të cilat mbajnë pozitat mira në parti dhe gratë të cilat utheqin departamente, gratë të cilat utheqin asamblinë e grus, kemi gru deputete, nga 3 deputet që kemi. Të thotë, sigurisht që është mirë, por jo mjaftushëm mirë, dhe sigurisht që në do të mbetemi këtu, po do të punojmë në atë që të afirmojmë, sa ma shumë gra dhe sa ma shumë të afrojmë. Nisur nga vetvetja, unë si karakter nuk jam e tillë që imponohem, ma tepër më janë ofru edhe më kanë tërhyqë se që kam bonë. Të njëjtën e mendoj se vlen edhe për të tjerat, prandaj duhet pak t'ju japim kurajo edhe trimri edhe guxim që t'ja nisin edhe mos bëjnë shumë analiza. Si unë si merrni burra në politikë, ne shohim se kemi ignorant, për thënë, me plot kuptimin e fjalës, ndoshta urrëqen edhe ministri, po nuk i bëhet vonë, për arsye se nuk kërkojnë përgjegjësi nga vetja siç kishim kërkuar ne gratë. Mirë po gruja, si shtyllë që është edhe në shtëpi, në familje, du të kyçet edhe du t'i krijojmë kushte që ajo të kyçet në skenën, qoftë politikës, qoftë socialës, qoftë ekonomisë. Për arsye se gjitha vendimet që vijnë nga gruja janë më të qëndrueshme dhe më stabile. Zgjasin më shumë. Këtë e dim të gjithë, me gjitha të tani, për momentin në listat për kandidatë, cilët do të publikon nesër, me gjitha të ju jeni antare shumë, nënkryetare partijës, po. Dhe sigurisht që keni një huri se paka shumë si qëndronë situata në lista dhe cilat numra në fakt imbajnë gratë. Bartës e liste keni apo nuk keni në njësi zgjedhore? Unë sinqerisht nuk do të përgjigjem, jo për arsynë se zdu, po për arsynë se nuk e di. Për shemë, ne vetëm Bram kemi majtë kuvendin Dega e Qajrit, për nga Viun, edhe unë jam propozu. Edhe unë e kam djesin një ndërë shumë të madhë për arsynë se Dega nga cila Viun më ka përkra. E tash, ku do t'jem, edhe t'jem Barca, edhe t'jem e 20, edhe t'jem 15, për mu nuk bën përshtypje. Unë me plot përgjëtsi edhe me plot ndërë, me plot respekt ndaj krejt atyre që më dhamë besimin, nuk kam informat, po kemi pas propozim edhe nga Asamblea Grus. Do të tëtë, nga Forum e Rinor, nga Asamblea Grus, nga Dega kemi marë propozime. Nga Asamblea Grus ka nërë sigurisht propozime. Gra, kështu që sigurisht do t'jemi në 40, po se po, ndo shë t'jemi ma shumë. Po numërin e sak do t'a marve shnesë, sinë që shtë. Zënja Arta, si që ndronë puna në BDI, Bartës e listet pak të në bastë e emrave të cilët janë të publikuar, nuk ka. Andaj, ju si femër sa konsideroni se është denjësisht e përfaqësuar gruaja në Bashkimin Demokratik për Integrim, duke qenë se as Bartës e liste nuk kemë grua. Bartës e liste nuk ka grua, por kjo nuk nënkupton se nuk ka gra të pozicionuara në pozita fituese apo lartë në listat e partis. Ato do të publikohen nesër. Ne për shkak të virusit korona nuk kemi mbajtur takim kuvend të partis, po dhe me thënë ka shku komunikimi në format e tjera. Dhe pozicionimi si pjesmarja me 20% është diçka që parasheh edhe kodi zgjedhor, po të cilën ne në kongresin e fundit në dhjetor të vitit 2019 e parapam edhe në statutin e ri partijak, dhe përfaqësimi do t'jetë 20%, që nënkupton se në dhjeçën e parë, në çdo tresh do t'ketë nga një pjestare të gjinisë femërore, dhe plus, brenda asaj dhjeçës do t'ketë plus një ekstra që të bëhen 20%, dhe me thënë nga 10, 20% që është 4, nga 20, 20% që është 8. Dhe si pas kësaj matematika, ato janë numra, dhe duhet në çdo listë të ketë nga 8 gra, po pavarësisht shpresoj të ketë më shumë gra në pozita fituese dhe mendoj se do të ketë më shumë gra të pozicionuara në pozita fituese. Përveç kësaj funksionon edhe forumi aktual i gruas, i cili është pashtu një forum i ri i zgjedhur dhe mendohet për futjen e funksionit të ri të sekretarit partijak për mundësi të barabarta, që nuk dihet nëse do të jetë grua apo burë. Unë shpresoj dhe uroj që të jetë grua që të kryon në vërtet kushte për mundësi të barabarta. Sepse unë personalisht nuk dua të shifem si kuot, nuk dua të mbush një pozicion qoftë dhe Bartës e listës, vetëm se jam grua, në qoftë se atë nuk e arri
me integritet, me cilësi tjera. Jam, do me thënë, përjashtoj variantin që të jemi dikundi, vetëm se jemi gra. Duke nuk kemi lidere të një partije politike është femër, ajo partia, atëre kush është aji që bënë opcioni demokratik i Maqedonisë, ka një parti Maqedone, kanë më të i përpesh me votë, sësa femër. Ka një parti Maqedone që ka gruan lidere. Po flasim për gruan shqiptare, tani, këtë rast, sepse nuk e kemi lesë dhe më këtu për polur edhe me zonjën Gjilim Sera. Mirë, pozita e shqiptarëve, dhe me thënë në Maqedoni, po edhe më herët, pozita e gruas shqiptare ka qenë, ndoshta pak për jashtim mund të bëjnë gratë nga Kosova, po në Maqedoni ka qenë njerë zakonisht e disfavorshme edhe për burat, po sidomos për gratë. Ne edhim se në qëfar kushte kemi jetuar deri në pavarësinë e Maqedonisë, po edhe pas pavarësisë ka pasur akoma pushtete apo regjime të cilat vazhdimisht i ka shtypur shqiptarët dhe nuk mund të pritet një ngritje aty për aty e të gjitha vlerave që ata menjëherë të pozicionohen. Në qoftë se e krahasojmë gjendjen si ka qenë në vitet e 90-ta dhe si është sot, mendoj se pozita është përmirësuar, po akoma nuk e ka arritur atë idealen, apo atë që do duhet të jemi të gjithë të kënaqur, mbetet akoma punë për të bërë, dhe mendoj se për këtë arsye janë futur edhe kvotat në listat zgjedhore, në listat partijake, për shkak se, pavarësisht se unë, apo dikush tjetër nuk dëshiron të shifet si kvotë, është e vërtet se kvotat edhe në vendet më demokratike kanë dhënë efekt. Janë mjeti ndoshta i vetëm efektiv dhe efikas, që mundëson edhe pozicionim real të gruas për një, në një pozitë të caktuar apo në barqe të funksionit të caktuar. Në qoftë se e krahasojmë për shembull gjendjen si do të jetë në parlament, ja partitë politike sipas kodit zgjedhor fillimisht e kanë obligim që në listat e tyre partijake të kenë 40%, po si qëndron puna në ekzekutiv, nuk ka kvota të tillë dhe gjendja është shumë më e keqe, apo ndoshta në ato fotografitë ku dalin ministrat, zëvendësministrat, ndoshta edhe 90% janë bura, ka vetëm një përqindje të vogël të grave. Të mos folim për shembull për nivelin lokal, për kryetaret e komunave. Do të flasim për të gjitha këto me radhë. Doja zonjën Toska ta pyes çfarë mendimi keni si opinioniste për gratë në politikë bërje, pozicionin të cilin e kanë, pse duhet të llogariten si kuotë? A duhet të hiqet kjo kuota? Pse mos ket një garë fair, të garoj një garë fair të barabarta me burrat? Pjesërisht pajtohen me zonja që thonë se viteve 90-ta ku ishte femra shqiptare vërtet ka etë. Sa i përket pjesë kësa infrastrukturore, pozicionimit në pushtet dhe në mbulimin e disa vendeve, kështu kyqe. Por, ku është sot femra shqiptare në politikë dhe në përgjithësinë gjitha. Unë mendoj që e para, sërqërisht femra shqiptare është shumë diskriminuar. E para është kombëtarisht dhe e dyta si gjini. Kombëtarisht sepse ne trajtohemi si përqindje në shtetin tonë dhe e dyta është përqindje në parti politike. Fatkeqësisht kjo është një mirë keqe, një keqe e domosdoshme të cilën e pranuan në gjithë rajonin që femra të llogaritet me numër, që është numër. Është gjaja dhe shkelja për mua më elementare e drejtave të femrave. Shkelje e dyfisht, shkelje e drejtave elementare të një kombi brenda shtetit dhe shkelje elementare e drejtave të femrë brenda një organizmi politik me cilin ekziston. Pastaj, po i shof këto zojat të flasin për kuotat, do të thotë, asë një femër në bartëse e listës. A ka gjo ma diskriminuese të jesh brenda një partije politike, mos të jesh bartëse, po të jesh dikun e radhitu në treta ose e katërt e krej. Dhe a që shposhtnuese për mu si femër, do të thotë, unë të jem brenda një partije politike, që më falë opinioni dhe më falin përgjithsi, po flasim shumë hapta si për drejta tona dhe për pozitën dhe statusin tonë, ku e kemi që je rezervë, gjithmonë je dyshi, je numri, je rezerva dhe je gjithmonë një letër në gjepin e një mashkulli i cili sërë që duhet të apletëso një birë ose një vend të zbrazur e nëzirë letër dhe në atë letër është emni një femne shqiptarë. Pa ka gjo ma poshtënuse që ti esh brenda një partije politike dhe të kesh këtë vlerësim nga ana e burrave brenda saj.
sa është problemi të mashkulli shqiptari cili duhet të emancipohet, aq më tepër unë shoh edhe të femra, jo. Shikoni, askush nuk, nëse veç e mat vetën dhe pozicionin tanë që të futësh një parti politike, atër duhet gjitha ti logaris. Apo hynë vetëm sa për sy e faqe t'jesh një figur në atë parti politike për ta zënë një vend pune, për një benefit të vogël, apo do të hysh vërtet dhe t'jesh luftare, e cila do t'i kërkosh të drejtat e tua, të drejtat e natyrshme të cilat të takojnë brenda je pajtuar me atë program politik dhe të t'i kërkosh të drejtat e tua në bazë të statutit të një partije dhe ligjeve tjera të cilat janë të domosdoshme për zbatuar nëse në një shoqëri të caktuar. Kjo për mu unë asë njerës kisha me pranë. Faji, a kemi në leadership femror, fatkesisht, ende në rajon, ne kemi gra shumë të sukseshme që kanë arrit, kemi femra në politik të cilat kanë treguar një leadership, por leadershipin të cilin e kanë trasuar burrat, jo leadership femror. Në konceptin asë një partije politike nuk ke frymën e femrës, mërënda soj. Pikrisht, kjo është ajo ideja, se luftohet kjo. 3-4 burra janë ledhë femre që të i logaritet si kuot. 3 burra, 4 janë ledhë brenda partijës, kanë bërë programin e vetë, si ju ka përshtat atyne. Për fryma e femrës shqiptare në asë një parti politike, e femrës përgjësi edhe në Macedoni, edhe të parti tjera politike, fryma e femrës shqiptare nuk shihet brenda asë një parti. Dhe ajo qka është tjetër. Në brenda çdo partije politike ekziston një forum ose një aleancë e gruas. Po cili është atë roli i asaj aleancë, atij forumi të gruas brenda asaj partije politike? Ta trajton veten si numër? Çka bën ajo ai forum? Mu më vjen shumë keq, por unë ende deri sot nuk kam pa që një forum i gruas të dal dhe t'i kundërshtoj kryetarit partisë. Unë ende nuk kam pa që një grupi femrave ose deputete shqiptare të dalë në parlament dhe të votoj kundër partisë vetë. Sepse mos harroni, në parlamentin e Macedonisë janë miratuar ligje të lloj-llojshme edhe që kanë diskriminuar qenjen tonë dhe janë votuar me votat e motrave tona mbrenda atij parlamenti. Prandaj, derisa ne nuk krijojmë vetë një opozitë konstruktive mbrenda asaj partije ku jemi ose këtij forumi të grave, ne po e trasojmë fatkesisht. Burrat që trasuan rrugën, femra vetëm po shkon për mbrapa asaj rrugë që e ka trasuar. Dhe deri në momentin që ne nuk ngritemi, ndërtojmë rrugën tonë dhe ngritemi bi vlerat të cilat na përcaktojnë burrat, ne do të jemi gjithmonë në këtë pozitë dhe do të flasim. Jemi të kënaqur, 40%, ndoshta më futin në mund listën 3-4, edhe gjithmonë do të jesh një numër i cili do t'i plotësojsh birat e burrave shqiptar që do të kenë nevojë për një femër si kuot për të mbledh. Prandaj ende kemi shumë për të bërë, ende kemi shumë për të luftu. Unë pres që me futjen e femrës në politikë spari si qenje kam prit që ta humanizojnë pak politikën. 30 vjetë kemi ndërtu një shoqërit pamoralshme, një sistem votimit pamoralshëm, partit politike janë shëndru në entet punësimit, dhe me futjen e femrës shqiptare, sidomos femrës shqiptare, pandam nëse shikojmë politikën Macedone si është sjellë në mënyrë diskreditive për 30 vjetë prapë, unë kam prit që do të humanizohet shoqëria, që do të ndërgjëtsohet, që do të bëjmë programet të veçanta gratë tona, do të bëhem bashkë, dhe do t'i luftojnë gjithë këtë dukuri, sepse burat ne e pamë për këto 30 vjetë, mendoj nesër për karitën e vetë, ndërsa gruja është ajo e cila duhet mendoj për armërin, për fëmijën e vetë, për të ndërtu një armëri ma të ndërgjeshme, ma të moralshme, ma humane, të humanizoj këtë shoqëri. Gjitha këto segmente, fatkesisht, unë nuk i shof, ndoshta me përjashtime shumë të vogla, por nuk i shof në programet e partive politike, nuk i shof në pozicionimet të cilat kanë marrë femrat shqiptare në këto parti. Edhe një alë fjalë, pajtohem me shumë gjëra që tha zonja Diana, po kam ndi nevojën të spjegoj se në një botë reale, bashkangjitja në një parti ka kuptimin se ju përshtaten ideologjitë. Në Macedoni, bashkangjitja një partije që në qeveri ka atë kuptimin që e fat ju. Po dhe të më gjenë mu një vend pune, ose dhe të kemë të mira materiale, ose një rrethingushtimi, ose unë. Në rastin tim personal, unë jam bashkangjit një partije opozitare.
Do të aktiviteti e në politikë ka filluar dikun para 4 vitesh, kur Alianca për Shqiptarët e ndeshën në fillimin e vetë, edhe mu më bashkangjiti, u bashkangjita Aliancës për arsye të ideologjisë. Do thotë, nuk e ka të letë gruaja jonë, për arsye se ne dim se është e ngarkuar, ende duhet emancipin burit, atë që përmendet, do të është e ngarkuar me gjitha obligime qoftë në shtëpi, qoftë në punë, po pastaj aktiviteti politik kërkon kohë, edhe kërkon angazhim, edhe kërkon mund. Mirë po, nëse ju e mendoni se unë do të bashkangjitem një partije për të ndryshu, për të shty procese, për të ndryshu gjendjen, për të bërë ma mirë, edhe për të pru atë që mungon politikën e Maqedonisë Veriut. Morali. Morali mungon, ka ko që mëran. Atëherë, unë nuk bashkangjitem një parti se cila t'ju jep të mira materiale, në këtë rast BDI që kemi 18 vjetë në pushtet, po i bashkangjitem një parti e cila është ideologjikisht e një... E cila synon të fitoj pushtetin? Po, po ka arsyet edhe programin me cilën dënë të afiton, jo me çdo kusht. Jo me çdo kusht të vi une në qeveri. Qartë, po me gjitha to, një subjekt politik existon, qëllimi i çdo subjekt politik... Për arsyet se nëse e marim ashtu më tash, është shumë ma e thjeshtë edhe rruga shumë ma e shkullë të është shkoni me një parti që është në qeveri, aty të kyqeni, po pas të i presni cilat mira materiale mund t'i mërmi. Të të në rastin dhe bashkanditja se grave në Alianz ka qenë arsyja tjetër, ka qenë mu kjo. Të shtym proceset, cilim moralin, cilim logarithënjen, cilim transparencën, të ndryshëm gjërat. Pse? Për arsye se e themun, si qytetari thjesht, edhe nëse ju nuk doni të mereni me politikë, politika meret me ju. Nëse ju nuk jeni antarë asaj partije, do thot, ju keni dherë të mbyllura gjithkohë. Ju qoftë në punë nuk avansueni, qoftë për fëmijën sa do që i keni të sukses shumë nuk ju japin bursa, nuk mund t'i registroni. Po kjo të t'ju shumë, po prandaj, po prandaj bashkangjite një partije e cila ju ofron mundësin, ju hapë dirë që ju të cilën një ndryshë në politikë, cilën një moral në politikë, cilën një qeverisi e ndryshë. Unë vetëm, unë kërkoj falja, vetëm, shikoni, pasqyra e parë kur filluan zgjedhjet, doli BDI-a me një slogan me një ështu hajde knej. Po, është... A ka... A ka gjë... në Facebook, po. Mendoj për mu është, për çdo intelektuale, për çdo femër shqiptare, është poshtënuese. Hajde knej është shumë e ullët. Një thirje shumë e ullët. Dhe unë nuk e di si e pranojnë femërët brenda BDI se kam pranu këte hajde knej. është diçka shumë nënvlerësuese, nënshmuese për çdo ke. Në anën tjetër, ju dalin partite juaj e të ura. Ura është sinonimi një bashkimit. Krejtata dalin dhe asë një femës është të dhe nuk ka... Ishë mrapa. Nuk ka reagim. është partia tjetër e cila donë të në këthën 200-300 vjetë për mrapa. Dhe më thuj, do me thanën, unë si intelektuale e pavarur, unë si opinioniste, unë jam një qytetare e pavarur e kësaj Maqedonie. Dhe në start, bëdhe jema bën një thirje, shof një pasqyrë kësaj partije dhe tjetëra. Qëfar të bëjun? Qëfar të mendojun? Si të përcaktohem unë cilës parti që si femë është shqiptare? Ku të rështohem unë? Këta për krahur. Me dhënë, edhe starti e ka atë imajën e vetë se ku po ecim, ku po donë me ecë kjo parti? Ka po ecë? Ka po ecë femërë shqiptare më rënda kësaj partije? Qartë. Të ndëgjojmë në artën se kishin disa pjesje që ishin të drejtuara direkt. Shqitjeta po të drejtuara direkt në bashkimit demokratik për integrim. Jo, përse si janë shqitjeta, në po bisedojmë. Okej, tamam. Po i thoi mendime tona të shqitë. Mirë, tamam, varet edhe mendime që shprehen. Ju shprehet se pritni të ketë ndryshime, janë asamblet apo forumet e gruas dhe nga ato keni pritur që të reflektojnë apo të ndryshojnë diçka, por në anën tjetër, e quani poshtruese dhe na quani objekt në xhepin e dikujt të gjitha neve që dakordohemi të kyçemi në politikë. Po kjo është vërtet ja, ndër çdo nivel. Të quash, do me thënë, poshtruese, kyçje në një subjekt të caktuar politik, apo të më quash këtu balë për balë, se jam objekt në xhepin e dikujt, kjo më të vërtet është ndër çdo nivel. Unë nuk e kam pritur debatin se të zhvillohet kështu. Dhe mendoj se nuk është ashtu. Dhe mendoj se gruaja nuk është kuot, por është shumë lehtë të kritikohet dhe të thuhet se a ju gra që jeni kyç në politikë ju e pranoni pozitën e të qenit kuot. Më trego, më jep një propozim tjetër si të rritet numri i grave që marrin pjesë në parlament, në ekzekutiv apo në pushtetin lokal. Lehtë është të kritikohet, po duhet të kesh një zgjidhje konkrete si të bëhet ndryshe. Si të bëhet ndryshe? Ne me kuotat arritëm që në parlament të ketë gra, të ketë pjesëtare të gjinisë femërore. Dhe unë shpresoj
që cila do qeverinë të ardhme do të arrinë që të fut kuotat edhe në pushtetin ekzekutiv, po edhe në pushtetin lokal, sepse aty gjendja është më e keqe në nivel të Maqedonisë, për shkak se nuk ka kuota dhe përfaqësimi është jashtëzakonisht i ulët. Fakti se a jemi të kënaqura me pozitën, domethënë numrin 2 apo numrin 3, mendoj se është pjesë e vlerësimit të çdo individi. Dhe askush nuk të vendon as në pozitën numër 1, as në 2, as në 3 pa të pyetur. Dhe mënyra se si vlerësojmë dhe si i pranojmë ato pozicione është pjesë e integritetit tim personal. Dhe cilat janë kriteret, të cilat merren parasysh për tu bërë lista e kandidatëve për deputet? Lista e kandidatëve për deputet do të del nesër dhe Maqedonia është vend i vogël, sidomos shqiptar ka pak. Flasim tani për kriteret. Do të shihni se cilat janë kriteret. Cilat janë kriteret? Kush i përcakton kriteret? Aty se cilat kriteret do të plotësohen që të merret pjesë të jesh pjesë e një liste për kandidat për deputet? Normalisht se duhet të jesh pjesëtar antare asaj. Po, edhe cilat janë kriteret? Në çfarë kritere shi zgjedhin pjesëtarët e gjinisë femërore? Pa jo mbaret prej partie në parti. Aty jo, duhet të jesh. Jo, çfarë më pyesin se kush a do apo nuk do. Po. Do të thonë a ka një rend, a ka një kriter përmes të cilit bëhet përzgjedhja. Sepse nga vetë prania në një subjekt politik do të thotë se angazhimi juaj në politik dhe të gjitha grave në politik do të thotë se ju dëshironi të jepni kontribut. Dhe gjithsesi të gjithë keni një synim, po, një vizion. Pasyr, një vizion se si do duhet të duket politikbërja e gruas shqiptare në të ardhme, në mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Dgjoj, unë kjo politikën më apo se si bëhet përzgjedhja. Apo kyçen time në politik nuk e shoh si kyçje për shkak se jam grua, apo pse jam pjesëtare e gjinisë femërore dhe nuk do doja ta shoh. Por prapë them, janë vetëm kvotat mekanizmi përmes të cilit rritet numri i personave të domethënë pjesëtareve të gjinisë femërore, të cilat mund të kyçen në politik. Kriteret janë të domethënë kriteret përcaktohen zakonisht janë kriteret të njohura për opinionin dhe vetë emrat të cilat dalin në listat e deputetëve reflektojnë edhe kriteret të cilat i kanë marrë për bazë gjatë përcaktimit apo gjatë nominimit të një kandidimit të një individi apo një individi. Unë jam antare e Këshillit të Përgjithshëm të BDI-s. Nuk kam asnjë post. Po. Këshilli i Përgjithshëm, forumi i gruas. Jo, forumi i gruas, Këshilli i Përgjithshëm. Unë jam në Këshillin e Përgjithshëm. Edhe forumi i gruas edhe Këshilli i Përgjithshëm, a u bën listat për deputete? Po. Po unë për mua realisht, do me thonë, forumi i gruës është ai i cili do të bën listën me cilat femra janë më profesioniste, më të mirat, më të zgjuarat, aktivistet më të denja, të cilat luftojnë për drejtat e femrës dhe për drejtat përgjithësi, dhe ti thot Ali Ahmetit, po? Kjo është lista që forumi i gruës ju jep dhe është prandaj. Dhe si pas kësaj, do me thonë, mund të pozicionohen vetëm gratë të cilat janë antare të forumit të gruës. Jo, jo. Kjo është diskriminuese. Jo, kjo është diskriminuese. Kjo është gabim. Gjëja më e bukur do të ishte që në brenda një partie të angazhohen edhe njerëz jashtë partijak, intelektual, të cilët mund të kontribuojnë çështjes kombëtare dhe të thirrën dhe të thonë, ok, ne si BDI kemi pa potencial të ti dhe urno edhe eja. Ju si femra, nëse keni identifiku, për shembull, unë sot mbure me 5-6 femra shumë të reja, një vigjilencë a bazi, një ndeja, disa vajzat të cilat janë krejt jashtë partis, ndërë për forumin e BDI-s, ndërë për forumin e partis tjetër kështë e veqen, me i thonë, vigjilencë nuk ke nevoj tjesh antare e partis. Por a mund të vish dhe kemi nderin për të kandiduar brenda partisë tonë? Po, mirë, po ju debatin e nisët se është poshtruese, shëndrohesh në objekt në xhepin e dikujt. Po, si nuk është poshtruese? Se je aty sa përsyje faqja. Unë këtë nuk e kuptoj. Ty listat bëhet reqit. Po ku duhet bëhet lista? Para televizionit duhet bëhet lista. Po ato propozime kanë shkuar prej organeve partijake, në organet partijake ka gra. Jo, jo, jo. Ka këshilla vendor, ka nëndek, ka deg të cilat i kalojnë ato propozime dhe arrin. Unë personalisht jam nga Gostivari, nga dega e Gostivarit kanë shkuar 4 emra burash dhe 4 emra grash. Dhe ju tash në qofse i përmend një gratë të sukseshme se duhet të kyçim në politik dhe nga ana tjetër e filloni debatin se është poshtruese, bëhesh objekt në xhepin e dikujt, je aty vetëm sa për syje faqe, këto nga ju i kam shkruajtur. Do të thonë, kjo është shumë
dekurajuese për të gjitha pjesëtarët e gjinisë femërore, të cilat në të ardhmen mund të kyçen në politikë. Qoftë edhe vajza e zonjës që i kemi përballë, qoftë edhe dikush tjetër, sepse ju paraprakisht i ofendoni, paraprakisht edhe mua më ofendoni, se objekt në xhepin e dikujt, kush ka nevojë sot të jetë objekt në xhepin e dikujt, ose këto fjali mund t'i adresoni dikundit tjetër. Objekt në xhepin e dikujt, kjo vërtet është nonsens, ose kam pritur se debati do të bjerë në këtë nivel të shkollës. Zonja Diana nuk e di se vajza ime. Këtu i tregove. Po mirë, unë do të pajtohem në pjesën që deputetat që i kemi në kuvend, jo vetëm gratë. Shpeshtën e herave votohet si shtot lideri partisë. Po, këte po e themë i zoj vendi, jo vetëm gratë, ne kur kemi ledzu, ne kur kemi ledzu, burat i apin, kur kemi forumi gruz i BDIs nuk e din kush këtë cilat gra kanë me qenë atjen, sepse forumi gruz i mbranda një partije du t'i bën lista, këto janë, se këta i din më mirë, se kush janë aktivistet më të mira mbranda BDIs. Ne i dim aktivistet, po ne i dim edhe personat që kanë edhe merita, që kanë edhe cilësit e saktua, se nuk mundet në lista të jenë vetëm ato që janë aktiviste 100%, ju vetë thoni se duhet të thiret, ajo duhet të thiret, kjo duhet të thiret, ajo tjetër. Po, a i keni bë listat? Po. Në thuni një emën e një intelektuale që e keni ftuar, sa që unë tash publikisht për jo akma udoj. Jo, unë nesër do të publikojnë listat, do t'i shofish listat edhe do t'bindesh, se është shumë letë për të kritiku, për mua do t'kishtë interesu një mekanizëm, për shembull, si propozon ti si të kyçen gratë ndryshe në politikë. Ndërka që ajo që thua se duhet të jenë vetëm nga forumi i gruas, ajo nuk mban, sepse ajo automatikisht është përjashtuese për një numër të madh të grave. Nuk mund krejt gratë të jenë të kyçura në forumin e gruas. Nëse qendra e forumit të gruas është në Shkup, një grua nga Struga ose nga Ohri e ka shumë të vështirë të jetë aktive në forumin e gruas në Shkup, në forumin qendror të gruas. Ajo është diskriminuese, ti përjashton, automatikisht ti përjashton të tjerat, të cilat nuk janë pjesë e forumit të gruas për x arsye, nuk kanë kohë, kanë obligime etj. Domethënë, mendoj se mënyra se si përcillet mesazhi duhet pak të kemi kujdes që në të ardhmen të mos jemi në situatë që ti mbledhim vetëm ata të cilët vazhdimisht vrapojnë, po të mbledhim edhe njerëz me potencial, edhe njerëz me merita, edhe njerëz me kualitete, edhe njerëz që janë dëshmuar në profesionin e tyre. Është me rëndësi, zonja. Desha të mund që kanë vërejtjen. Pse Musa Gjaferi paraqitet gjithë fundi? Pse nuk e një reagim se Musa Gjaferi nuk duhet paraqitet? Në për tubime, në për mbledhi. Mirë, tani më shkojmë. Ajo nuk është... Jo, konkret për Musa Gjaferin, se edhim krejt për shka përbër tjallë. Unë nuk mund të flasë në emër të Musa Gjaferin. Jo, pse lejoni tjetë për tubime? Dhe diçka në emër të subjektit. Nëse personi ka qenë lidhë në aferë, bashkë me një kolegët jujën. Nuk është përgjia ime ajo. Si është ka qenë? Si është e mundën ajo zonjë? Si është e mundën ajo zonjë në kautohet edhe në zjerë të digun jashtë, ndërsa kjo të cilë se s'ka ndodhë asgjë. Për mu, nëse kam pas vaj, kam diskriminim për të... A pati reagim... Sinqerisht. E këta me së qytetin matë madhë. Po kjo këtu është probleme. Një parti, do me thonë e hutë, si letë, një intelektuale shqiptare, e cilja ka pas vlerat, për mu një profesioniste me vlera shumë të madhe, Ermira Mehmetit, dhe largohen nga partia dhe asë 1% nuk bën përpjekje asë partia, asë forumi që ta mbajnë, mos të shojnë. Këndej burat e mbajnë Musa Gjaferin, ndërsa Ermira... Mirë, Musa Gjaferi, a është në... A ka dhe një funksion partijak për momentin? Nisim që është se vipo e shokë. Ti nuk mund të tubime. Në tubime marim fjesë shumë njërës, edhe nuk mund t'ja ndalosh një individi me të marë. Nuk është se... Ska ndo një ndikim partijak. Mirë, a i ka edhe afërsi, ka edhe... Në regull, tani, dhe desha fat ka... Ta kapim këtë pjesën e përfacimit të gruas në lista dhe reflektimi në vendimarje në kuvend. Vetëm edhe diçka. Sepse duke qenë e treta, e pesta, e shtata, dhe duke ditur se i kemi listat e mbyllura, sa mundet vendimarja dhe pesha e votës gruas të reflektohet në legislativ. Zonja Merita, nuk përfundova, të lutem. Diçka përmendi zonja Bujare në lidhje me të mirat materiale, të kyçesh në parti politike, vetëm për të mira materiale, edhe kjo më falni është shumë
diskredituese. Ju mendoni se njerëzit e cilët kyçen në parti kyçen vetëm për të mira materiale. Në rastin e BDI-s po. Opinion? Jo, nuk është ashtu. Vazhdon flas në rastin e BDI-s. Po marr parasysh se po mirë un jam qytetar këtu, nuk të jep të drejtën flasësh për BDI-n vetëm pse je antar e BDI-s. Do thotë un jam këtu me vite, edhe BDI-n e kemi 18 vjet në qeveri, edhe BDI-a për 18 vite ka shkatruar arsimin, ka pru situatën ku shet diploma, njerëzit që kanë ble diplomat i avanson në vendet e punës, të tjera që kanë mësime dhe diplomatën me filta i largon nga vendet e punës, po të lutë mos. E tash, unë jam dëshmitare, se jam vetë këtu. Po ti mund që është një rast individual, ama nuk mund jo, nuk flasë për vete, nuk flasë për vete, flasë për më shumë, flasë për më shumë persona me cilët kam pas kontakt, edhe flasë për arsyen që më ka dhënë motivin të kyçem dikund që të ndron proceset, do të thotë një proces Vetë e thatë se BDI si është 18 vite në pushtet dhe 18 vite ka qenë fituese e zgjedhjeve. Dhe po, me qëfar metoda, a i dëgjumë vëmëron, me qëfar metoda, me lista ku keni vendu persona fiktiv, me shantazhime, me rritje pensione socialeve para zgjedhjeve, unë do t'i lexoj disa të vëna, ta që ka ndodhë, në vitin 2019, është një sekundë të tregoj se sa para janë hargjuar. Dhe thotë, shuma e paguar për punësimet e përkoshme, 591.486.639 denar. Qka ndodhë? Në se cilin kompani, hapën konkurse punë, për cilat, Komisioni Antikorupcion, për antikorupcion, thotë se nuk është legjitime, nuk zon tiket, do të hapë një konkurse, thonë ju duhet ju pranëm 280, para qitën 1.000, gjitha të një thonë, ne tash nuk mujmë me ju zgjedhi juve lutjet, do të ju zgjedhi pas zgjedhjeve. Dhe kjo automatikisht në një farë mënyrë shantazhoni persona, që nëse nuk në vëtoni ne, ju do të mbeteni pa punë. Dhe kjo nuk ndodhë në një kompani, për ndodhë në shumë kompani. Mësë të flasim, thirrje telefonike, mos trasim nuk ta jap vendimin, mos trasim nuk ta avansoj, ta ndërprej kontratën, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Ndë këto janë gjërat e njohtura, nuk i shpiki unë. Ju ka shumë të dhëna të cilat i kom shkruar bashkë për mi vërtetu këti, për arsye se thot të rinë nga Republika e Maqedonisë së Veriut janë më së shumti me azilant, dhe thot kërkesa për viza pune në Gjermani. Ndaj gjithë shteteve për ratë, Serbia, Malizi, Shqipria, Bosnia, Kosova, Macedonia Veriut ka numri më të madh, 5000 diçka i kishte. Tash nëse e gjej këtu ta tregoj sakt. Mirë, nuk ka nevojë. Pastaj, thot 38% janë të varfër në rafshin e pologut. Do të thotë, ju tham të dhëna nga institucione relevante, jo ashtu përmendsh. Pastaj ju thot, gratë që punojnë tekstil janë në kushte më keq se gratë e Bangladeshit. Kjo janë, këto janë ato arritje për këto 18 vjet, po prandaj po flasë se duhet bërë ndryshimin dhe duhet kthyer shpresën. 18 vjet është e vërtetë se BDI ka qenë në pushtet, mirë po 18 vjet ka qenë në pushtet sepse ka marrë legitimitet prej popullit. Dhe nuk mund të fitohet 100.000 vota në atë mënyrë. Ndoshta ka diçka, nuk e përjashtoj, mirë po BDI shumë rallë herë ka qenë ndër 100.000 vota. Ka pas edhe 150.000 vota. Në vend votimin e zoti Ali Ahmeti kesh përdorim me votës. Po ka organe kompetente të cilat duhet të mirën. Organet kompetente të mirën, hajde, sa vota ka vend votimi i zotëri Ali Ahmetit? 400 vota? 100.000 vota nuk krijohen me 400 vota që i ka vend votimi Ali Ahmetit. Do të thënë, mbi ne ndër 100.000 vota kemi qenë shumë rrallë nga 2002 deri më sot. Kemi pas edhe situata me mbi 150.000 vota. Dhe ato 150.000 vota nuk janë marrë nga populli duke i mashtruar, se do t'i mashtrosh 1.000, 2.000, hajde 10.000, po ku mbet pjesa tjetër? Edhe njësa 100.000 vota të miren në pjesën shqiptare. Pastaj, thoni se... Aplikime për Gjermani, 5.360. Mirë, problemi e migrimit është problem global, jo, më vjen keq. Mirë, po është shumë interesant si flik një kështu, kur bëhet fjalë për të arriturat, pozitive, asnjëherë nuk e pranoni, nuk jeni në gjendje të pranoni se ka kontribut edhe Bashkimi Demokratik për Integrim, ndërkaq kur bëhet fjalë për dështimet shoqërore, cilat janë të arriturat? Nuk është e arritur. E Bashkimi Demokratik, jo, në kësa fa.
Mirë, ti nuk ishe në debat. Okej, ishe në debat. Jua ishe në një periudhë të traktuar, ishe në periudhë të traktuar. Po çfarë bëhet? Jo, më trego çfarë bëhet. Kur si ligji ishin ne? A çfarë bëhet? Edhe dini se kush me dy vota ose me dy ligji? Me ato dy vota të cilat bënin për bënin 62 vota të nevojshme për të bërë qeverinë. Me dy vota ju e solët ligjin. Me dy vota, po ata ju lutem, shfrytëzojeni. Jo, ishin shumë pa mendje. Jo, nuk pa mendje, nuk mund të mbindesh. Edhe një gjë tjetër të cilën e përmendi pak më herët zonja Bujare, të mirat materiale, a vetëm njerëzit që kanë nevojë për të mira materiale kyçen në politikë? Edhe kjo është nonsens. Nuk kyçen vetëm njerëzit që kanë nevojë për të mira materiale në politikë. Para te unë jam shembull. Po ti mos e individualizo, ti nisesh nuk jam kyç për të mira materiale. Po atëherë, atëherë. Andem çka më pyetim, unë tregova. Ama ti thua se vetëm personat të cilat kyçen në Bashkimin Demokratik për Integrim janë persona që kanë nevojë për të mira materiale. Ne kemi ministrin e ekologjisë të gjithë që ka qenë ty që i pa rasti dhe mundësia ta rindin të mirat materiale. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Ne vetëm tregoj që si shtet, asgjë nuk jetë si shtet. Jo, që jam të atmosferë, si atmosferë është, domethënë, 20 vjet pas luftës. Askush i cili ka qenë jashtë partisë politike, partitë politike kanë vendosur kush do të punësohet, kush nuk do të punësohet. Partitë politike janë shëndru në ente për punësim. Një partitë politike nuk janë aty për me punësu. Konkursi sot në Macedoni nuk vlenë. Është e kotë, do më thënë, është dështim i shtetit. Unë kjo që është e duhet ngrijet në nivel të bisedohet. Pse hapen kotë konkurset në për institucione, për drejtori, kur para prakesh dhjetë që partia, cilës i takon e drejtori, ajo ministri. Pozicionet të vjeshtë, normalisht, i takojnë partijës politike që e fiton për shtetit. Edhe punëtor të tjeshtë, nuk është ashtu, ka është drejt ankese, ka loj loj raste, shku prishen konkurset për shkak të ankesave. Jo, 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 Për arsye se me vitet tona njerëz të cilët nuk janë parti, kanë konkurruar 30 e 40 herë në preinstitucione dhe asnjëherë nuk janë pranuar. Po mira, vetëm se si janë anëtar të partisë. Domethënë që kanë kap shtetin, që kanë kap institucionet, partitë politike, që nuk lejojnë dhe që bëjnë diskriminimin brenda për brenda kombit shqiptar, kjo është fakt dhe është e patolerueshme. Vjen po, BDI-ja në pushtet dhe i punëson militantët e vet. Del BDI-ja prej pushtetit, vjen ky e nxjerr këtë shqiptarin e shkret prej pune për ky për me ashtu për me punsu militantin e vet. Që nesër cila do parti do të vjen ashtu, po ka ndodhur, si s'ka ndodhur, ke raste plot nuk për ashtu pse ka qenë vetëm i partisë tjetër kanë hjekë, kanë prua, ke ashtu rastet PDSH-ja, BDI-ja kur erdhi pushtet pse ishte i BDSH-s, ka femra, vajza nëpër komuna që kanë qenë që i kanë larguar krejt. Dhe kjo është një kjo është njerimi. Dhe ne po flasim për fenomene që kanë ndodhur. Po. Dhe që duhet nuk duhet të tolerohen. Dhe unë këtu po e kërkoj mirë kuptimin e femrës, e kyçën në parti. Që mos ta trasoj mirë kuptimin kërkon, mos libin e hape se është poshtruese, je bë objekt në xhepin e dikujt, je bë. Sa për sy e pa, çfarë mirë kuptimi kërkon? Ti shumë gusht po i kapi se sa. Jo, nuk i kapi unë, ajo nuk i kapi unë gushtave. Po është vërtet se me vite ka ndodhur dukuri pozitive dhe negative, unë nuk them se gjithçka ka qenë ideale shumë larg asaj, mirë po edhe një qasje ashtu poshtruese vërtet më vjen shumë e vështirë, po është e vërtetë se edhe me vite të tëra për ta vazhduar fjalin, BDI është dikundi rreth 100.000 vota. E tash ti gjyko se kush është votuesi? Është qytetari i cili i shef këto gjëra, ndoshta edhe më mirë se ti edhe më mirë se unë. Dhe prap në konton e BDI-s shkojnë dikund rreth 100.000 vota. Mos harro që shqiptarët e shkret nuk kanë pas alternativë dhe kanë me... Jo, jo, kanë pas, edhe nuk kanë pas alternativa shumë e votuesve. Kanë alternativë. Si prandaj, jo, jo, nuk është diçka tjetër. Nuk është prandaj disa herë kam një pyetje shumë të rëndësishme që lindi në bazë të këtij debati, po e shikoj se ka shumë dilema, keni shumë, si të them, ndoshta edhe shqetësime me të drejtë apo pa të drejtë, me gjitha to, aja vlen që gruaja që të merë pjesë në politik bërje me votë, me peshën e saj politike që ti ndryshon disa gjëra. Po. Pra ndaj them, përfaqësimi i femrës në listat për kandidat për deputet, sa pastaj do të reflektohet në vendimarje në legislativ fillimisht. Ja, zonja Bujare, nëse jeni e treta, e pesta, e shtata, e njëzeta, nuk e di, po tani sa do të... Po mendoj se... Supozojmë në bastë një teorie. Tani,
supozojmë se fitoni zgjedhjet dhe atëherë nëse na keni përcjellë dini se kërkesa jonë ka qenë lista të hapura. Po, në lista të hapura do të kishim. Po ja, tani nuk i kemi listat të hapura dhe si bëhet kandidatë pëlqejnë dhe cilët do ta votojnë pas situatës që është tani. Tash sipas kësaj situate sigurisht do të kemi ato minimumin e 40% të zonjave. Ju thash nuk e di si do të jetë traditja, deri tash atë që kanë përcjellë, edhe shpesh ndodh të kemi diskutime në kuptimin tash kemi më pak deputet, po do të kishim më shumë. Për mendimin tim personal, derisa deputetët votojnë në bazë të një urdhëri, pa marrë parasysh në bazë të pazareve siç ka ndodhur deri tash. Pa marrë parasysh tash numri i deputeteve ose deputetëve, ne kemi një rezultat negativ. Do të thotë nëse ne nuk kemi aty luftë për idenë më të mirë, për shtyrje të procesit më të mirë, për nxjerrjen e ligjit më të mirë, për avancimin qoftë të drejtave të gruas e kështu me radhë, atëherë nuk luan rol ne sa do të kemi. Do të thotë varet shumë nga integriteti i personit i cili do të jetë deputet. Kualiteti. Sigurisht, cilësinë që i mbart me vete, qëllimin që e ka, misionin për cilin është në i kyçur në parti, çka do të mbrinë në atë parti, sa janë raportet demokratike në mes vetë, udhëhecis ose ja për shembull në rastin tim kryesisë së ngushtë, sa mund të sjell vendime në bastimin ose ti propozoj vendime jo duke pritur që dikush tjetër të sigurisht se kam këtë liri, sigurisht se kemi këtë liri të japim propozime dhe të analizojmë propozimet edhe çifet se cili është propozim del më i mirë. Cili është juaj për shembull, çfarë keni target ju që në të ardhmen, vizioni juaj në të ardhmen që të vendos. Unë se Arta i kupton këto si personale dhe disi në gjënë aty në debateve. E në gjënë disi aty në debateve me zburave, nuk është ai qëllimi që unë shtyem këtu me Artën, po vërtet ju them, në gjitha dimenzionet një kemi ngecje. Kështu që cilin do dimenzion e kap, cilin do vend që e kap, qoftë ju thash arsimin në bas të PISA si dim rezultatin, qoftë shëndetsin që thot kemi ranë në minus 12 koeficient, do thot ka rashë shëndeti i qytetarët të vetë të Maqedonisë. Qoftë në rastin e papunësis, thot Maqedonia e treta në botë për papunësit të rinjeve. Do thot, kam shkrujtur shumë të dhëna të cilat nga tregojnë se ne pëngecim në shumë fusha. Kështu që çfarëdo që bëjmë që do të sjell një përparim, cilën do pjesë, qoftë arsimi, qoftë shëndetësi, qoftë mundësive, qoftë shkollimit të mesëm ose zanateve, ose teknologjisë ose digitalizimit, do të jetë një plus, edhe do të jetë një shpresë atë që e presin qytetarët e Maqedonisë së Veriut kohë të gjatë, që gjërat do të duhet filluar ndryshuar, nuk them se ato bëhen shumë shpejt, mirë po duhet nisur ndryshuar gjërat e duhet ndryshuar politikë bërjen. Mendoj, duket se kjo është koha e fundit. Ose na mbetëm pa fëmijë. Po sigurisht sepse përveç kritikave do duhet të keni edhe oferta të sigurisht dhe të qarta. Po. Se vetëm në atë mënyrë i ofroni edhe qytetarit një besim më të madh kundrejt jush si subjekt politik, jo vetëm me kritika, në aliancë, por po në fundit po shikon vetëm kritika në adresë të subjekteve. Jam shumë dakord se thua se as kemi nevojë të përmendem si ka qenë se gjithë e dimë dhe ju thash, ndonjëherë politika ju detyron ju të mirëni me to, edhe nëse nuk doni, për arsye se juve ju bën padrejtësi. Ne në Aleancë kemi departamente, do të thotë ndoshta 12-13 paralel thuja se me gjithë ministrit që kemi, dhe departamente të cilat mbledhin ekspert. Pashtu kemi akademi e cila përpilon vizionin, misionin e partisë, ndërsa departamentet punojnë në fusha të caktuara. Dhe besoni që kanë punuar 2 vjet ndoshta edhe më gjatë, për në fund të nxjerrin programin, dhe atë program pastaj ta sinonizojmë me partnerin që kemi tash të koalicionit dhe me program dhe me ofertë dhe me ofertë për 100 ditën e parë dalim para qytetarëve. Po sigurisht këtë do ta bëjnë ata që do të jenë në listë, ata që do të konkurrojnë, ata që do të jenë kandidat për deputet. Ju jeni kandidati për deputet? Unë jam e propozuar nga Dega, si që ju thash dje, mirë po... Akoma nuk e dini. Ose të djelen, mësë më kapni për fjale, të djelen do shësori me martë, po nesër do të shofim se si do të përpilon listat. Kush vendos për ato lista, do të jesh? Kuvendi qendror. Kuvendi qendror është ai që mund të jetë propozime, mund ndryshon propozime. Në kuvend qendror sa graja? Sinqerisht nuk kam numrin e caktuar, po kemi edhe asamblejnë e gruas, kemi edhe gratë të kyçura në kryesinë. Mund mendoj se si një parti, ja unë ju them kështu shumë sinqerisht. Deri pak kohë përpara në VMRO s'di cilin e mbaj mend. Ndoshta pikëtyne që ishin ministre në VMRO. Do thotë një parti me një traditë më të gjatë ose një veprimtari më të gjatë. Në LSDM kishin një Radmila, nëse ju përmeni LSDM, ju kujtohet Radmila, dhe asnjë tjetër, tash kanë një Mila Carovsk.
Në aleancë për momentin keni gra, keni tre gra që janë mjaft të kyçura dhe janë mjaft aktive në politikë, po kemi edhe të tjera që nuk janë të eksponuara atë sami. Për shembull kemi zonjën Arta Toshin, zonjën Elire Dautin, e cila u thash departamentin ekonomisë, dhe është një grua shumë e zonja, nisi ai flas për doktoreshën zonjën Arta Toshin. Ajo është në departamentin jo si udhëhecës të arsimit, mirë po jep kontributin e saj për arsye se është profesoresh në fakultet, edhe unë jam nën kryetare. Po kemi edhe të tjera që kemi kryesin, edhe që kemi në kuvent. Tash mos më kapni për fjalë se nuk e di numrin e sakt, por e dini sigurisht që dominon vota e meshkujve aty brenda. Tash nuk mund të dëni them se nuk ka më shumë meshkuj, sigurisht ka më shumë meshkuj. Po nuk e di. Shife, e drejta e votës është një e drejtë e përgjithshme, do të thënë vota është e përgjithshme, duhet të takojë të gjithë njerëzve, është e barabartë, një votë unë, një votë ju, një votë ju, gjithë kemi nga një votë. Është e drejt për drejt, votohet tamam në mënyrë të drejt për drejt, jo në mënyrë të rëthort, dhe karakteristika e katërt është e fshet. Çdo kush voton në mënyrë të fshet. Çka nënkuptojmë me votën e përgjithshme, apo cilësin e të drejtës së votës si votë e përgjithshme? Kjo nënkupton se të gjithë njerëzit duhet të gëzojnë të drejtën e votës. Empirikisht shikuar, asnjëherë nuk mund të pritet që të drejtën e votës ta gëzojnë të gjithë, qoftë të drejtë aktive, për të zgjedhur, për të marrë pjesë në zgjedhje, ose si të drejtë pasive, për të zgjedhur, apo për të kandiduar. Sepse këtë trupin votues e përbëjnë edhe meshkuj, edhe femra. Dhe edhe meshkujt edhe femra duhet të kenë edhe të drejtën aktive të votës, për të zgjedhur, edhe pasive për të kandiduar, apo për të zgjedhur. E përgjithshme do të nënkuptonte se të gjithë njerëzit kanë të drejtë të zgjedhin dhe të zgjidhen. Nuk është ashtu, sepse ka kufizime. Të drejtën e votës e fitoj me 18 vjet në përgjithësi, do të thënë të gjitha shtetet demokratike, ajo kufiri është 18 vjet. Më përpara, në fillim të shekullit 20 ka qenë më i lartë. Dhe ka pas edhe një diskriminim te në raport burr-grua, por do të ndalem më vonë te kjo. E drejta pasive e votës, e drejta për të kandiduar apo për të zgjedhur në zgjedhje të drejtë për drejta, është po ashtu e kufizuar në aspekt të moshës, për shkak se jo për të gjitha pozicionet mund të kandidoj një person që ka mbushur moshën madhore apo 18 vjet. Dhe ne kemi në Republikën e Maqedonisë për shembull për kryetar shteti nuk mund të kandidoj një person i cili nuk ka mbushur moshën 40 vjeçare. Sa i përket të drejtës së votës, se po na bëni shumë presion, sidomos neve që jemi në parti, kush vendos. E drejta e votës edhe në demokracitë më të zhvilluara, në fillim të shekullit 20, ka filluar të ligjëratat historisë na kush ka bënë. Ne po flasim për temë konkrete tash. Po, se po bëni shpjegje shumë se si pse vetëm burrat vendosin. Po duhet të marrë stilin të kolektivit burrave, humanizoje pak është se ne po flasim për drejtat tona. Dhe po flasim, hajde si femra të shohim çka të bëjmë. Ne nuk jemi të kënaqur me këtë sistem që e kanë ndërtu burrat. Ky është qëllimi im si femër, si intelektuale shqiptare. Po ti nuk je kënaqur me kvotat. Unë nuk jam e kënaqur për vete me këtë sistem. Kur nuk jam e kënaqur do të mundohem të gjej një zgjidhje tjetër. Ajo është. A kemi zgjidhje tjetër përveç kvotave, cilat janë? Unë po punoj në vendisimin e femrës për ta krijuar një leadership të ri, për ta krijuar një parti. Po krijoje, nuk ka problem, ajo është shumë mirë, ajo është shumë për të përshëndetur, po kështu thuaj ti, se prej më herët flet diçka, kritikon diçka, nuk del konkretisht. Domethënë, ju e keni qëllim urime, nuk kam kurrgjë kundër unë. Vetëm kur ta krijoni partinë re, mos u bëni kështu. Jo, partia jo, se po shtruese ndaj pjesëtarëve në përparti tjera sepse veten e nuk e di pse ti po fyesh. Po ti ashtu e nisë, jo. Po shtruese është programi. Është po shtruese, objekt në xhepin e dikujt. Sa për sy e faqe je aty dhe nuk... Në fillim, zonja Arta. Shiko, fillimi jo, vetëm zonja Arta. A fillimi e zonja Arta. Oj, zonja Arta, nëse ti nuk je tolerant... Ju abesojnë pozicionet e rëndësishme të vendit ndo një post në ministrinë ekzekutiv grave. Nëse e shofim pasyrën reale, ta që dhe më herën se ka pak. Vetëm këto kuotat kanë mundësuar që të ketë gra përfaqësuese edhe në parlament, edhe në për këshillat komunale. Detyrimi për t'i pasur në kuota. Dhe unë jam bile e mendimit që kuota të imponohen edhe për ekzekutiv, sepse duket se ka pak, përfaqësimi është i vogël, përfaqësimi është i pak. Dhe nuk ka mekanizëm tjetër momentalisht më të mirë si për t'i kyçur,
si mendon si do e bëni këtë? Kuotën si do të arrin? Ky është mendimi im person. Po është njëlloj si është arritur në kodin zgjedhor, në ligjin për qeveri, po mund të ndërhyet për shembull në ligjin për qeveri, që aty të parashifet që qeveri gjithmonë 40%, 50%, 30% ti kenë ministret, numri i përgjithshëm domethënë i ministreve dhe zëvendës ministreve të jetë 40%. Ky është vetëm një propozim ad hoc ose në nivel komunal. Të gjitha partitë të cilat do të garojnë për kryetar komunash, në qoftë se garojnë në 20 komuna, 10 të jenë kandidate pjestare të gjinisë femrore, 10 të gjinisë mashkullore, ose ajde 20% që është në kodin zgjedhor dhe besoj se do të mbetet si kuot. 8 të jenë, do me thënë, një partitë të mund të garojnë me 8 kandidate për kryetare komunash gra, dhe 12 bura, jo të jetë uniforme ajo 20 bura ose 19 bura një grua. Ajo është, do me thënë, përveç kvotave, une nuk shof mekanizëm tjetër se si mund të realizohet apo si mund të kyqen ma aktivisht, sepse vërtet është ai mentaliteti, se zonjës Diana i duken si ligjerata, por ashtu është edhe në vendet më të zhvilluara, fillimisht kur kanë filluar që njifet e drejta e votës grave, për shembull, grave u është njohur me 35 vjet në Britaninë e Madhe, në vitin 1918, gruaja ka fituar të drejtën e votës, edhe atë gruaja e cila ka mbushur 35 vjet, kurse burri me 21 vjet. Dhe vetëm pas 10 vitesh, në vitin 1928, kjo u valorizua, u nivelizua dhe fituan edhe burrat edhe gratë me moshën 21 vjeçare. Flas për Britaninë e Madhe, e cila njihet si djepi i demokracisë. Dhe tash është kufiri është 18 vjet, 18 vjeç edhe burrat edhe gratë. Dhe un prandaj e nisa pak historikisht shikuar se edhe demokracitë edhe vendet më të zhvilluara se ne kanë pasur ngjecje. Kam pasur ngjecje fillimisht kur është fituar e drejta e votës, në fillim për shembull në Suedi u është mundësuar vetëm zgjedhja në nivel lokal, vetëm për zgjedhjet lokale, jo edhe për zgjedhjet parlamentare. Dhe ne tash në nivel lokal këtu zonjarta, për shembull, nuk është vetëm posti apo pozicioni kryetarit të komunës, këshillin komunal, po. Dhe këshillin komunal. Aty ka antare ku nuk e di tani si është situata në këshillat komunale, sa dominon zëri i gruas, sa ka pesh zëri i gruas në vendimarrje në këshillat komunale. Sepse zërin e politikave komunale, zërin e gruas, zërin e gruas nuk do ta kisha parë unë vetëm si çështje se sa dëgjohet apo zëri vetëm se është grua, se ti ke edhe burra në përpozita që nuk u dëgjohet zëri. Ajo është çështje integriteti, çështje e vlerave, çështje e aftësive, çështje e këmbëngulësisë, thjesht është çështje e personalitetit. Ju apajtoheni se të gjithë burrave të cilat i kemi pasur në pozita superiore në shoqëri u është dëgjuar zëri? Mendoj se nuk pajtoheni. Domethënë, çështja e zërit është e lidhur më shumë me personalitetin se sa me gjininë. Edhe nuk duhet të banalizohen ato çështje. Prandaj tu flasim se si të bëhet më në peshë, të bëhet më me peshë vota e grua, sepse edhe statistikisht po ta marrim, femrat në shoqërinë tonë, të paktën në Maqedoni, janë me përqindje shumë më të madhe me lindje se sa meshkujt. Më thonë, edhe me përqindje jemi pak më tepër se sa meshkujt. Atëre, pse do duhet vendimarrja të jetë shumica pe burrave? Pse mos të garoj një grua? Pse mos të kemi një Angela Merkel, për shemu, në Maqedoni? Ajo sigurisht se nuk është zgjedhur me kuot në Gjermani. Ajo është zgjedhur në bazë të një meritokracie. Dhe pikërisht për këtë flasim, cila është ajo lëvizje, çfarë ju sensibilizon, si e keni menduar një vizion për 4 vjeçarin e ardhshëm, si do të duket femra në politikë bërje? Kjo është poenta e gjitha sajtë për cilën flasim. Unë prapë them, politikë bërja dhe si do të duket femra në politikë bërje, tinglon keq, duhet menduar edhe burat si do të duket në politikë bërje. Ne nuk i kemi të gjithë burat të cilat janë në politikë të sukses shumë, të realizuare, të që kanë arritur maksimumin, apo kanë arritur që ta realizohen. Për pozicionin ajo, e gruas. Po, për pozicionin e gruas, mendoj se është çështje individuale, çështje e karakterit, çështje e këmbëngulësisë, thjesht është çështje e një seti apo një grumbull i të rrethanave të cilat e përbëjnë atë grua dhe nuk mund t'i relativizojmë gjërat. Në asnjë moment nuk mund t'i relativizojmë gjërat. Ajo është çështje individuale sepse ka gar, edhe midis grave ka gar, edhe midis burrave ka gar, por ka edhe gar burr grua për të arritur një pozicion të caktuar dhe ai që do të reflekton mund të jetë edhe burr edhe grua. Nuk ka ndonjë, domethënë, për ju kush është armiku, kundërshtari juaj? Burri apo gruaja? Asnjëri. Sepse kam përshtypjen se ka, nuk është më vështirë të bashkëpunoni gratë mes vete? Jo, nuk është ashtu. Unë mendoj se nuk është ashtu.
Jo, unë nuk mendoj, nuk mund të paragjykoj kush është armiku, sepse armik për ta quajtur dikën duhet. Në kuptim armik flasim. Jo, nuk e shoh si armik as burrat. Kuptim të fjalës, nuk e shoh si armik as pjesëtarët e gjinisë femërore, as pjesëtarët e gjinisë maskullore. Zonja Bujare, ju çfarë mendoni pastaj i pyesive zonja? Po duhet pranuar se jemi në fazë kur ne na duhet sasi, gjithsesi na duhet numër për të nxjerrë cilësi. Do thotë ne jemi në fazën kur ende nuk kemi numër të mjaftueshëm që pastaj të luftojmë për cilësitë ose cila le reflekton më mirë më shumë. Tash do thotë ne duhet të rreqim sa më shumë gratë, i bëjmë sa më të lehtë angazhimin e tyre në politikë, t'u japim detyra të caktuara, t'i jekim pengesat për çështi, nuk je mundesh burr ose gru. Mendoj se është shumë me rëndësi se çysh çfarë çasje kemi, cilat janë qëllimet, çka duam të arrijmë. Pa bërë dalime. Kuotat në duhet për arsye se ju thash parëse, të gratë jemi pak ma shumë të përgjeshme dhe ma shumë të ndjeshme në kuptimin e asaj se do shta nuk do të mundem, dërsa burat e marim para vetës edhe nuk ju bëhet vunë. Mirë po, dërisa ne ngrisim dorën, sa herë dikush na jep pudhër, siç ka ndodhur në të kaluarën, sikur po ndodh. Ju thash pa integritet, ne nuk kemi një mirë, ko në nuk kemi një garnë. Kuvendi Republikan u bë si një maqineri i votimi, aty vendosnin takimet e liderëve dhe absolutisht. Ne tash veç këtu vjen uja ajo se kush ka ngritur dorën, burr ose gru, nëse një ka kaluar një ligj që nuk ka sjell të mira qytetarëve. Prandaj po them, tash na duan kuotat, duhet ndihmuar gratë, ne që jemi në politikë duhet hapur rrugën, duhet lihet më shumë hapësirë grave, edhe pastaj vim deri te ajo te cilësia se cila do të na përfaqëson më mirë ose cila do të shtym procesin më mirë ose cila do të jetë organizatore më mirë, cila do të jetë oratore më mirë. Sigurisht se ne nuk mund t'i kemi gjitha vetit. Kemi edhe këte edhe kjeve aty, po të gjim vendin e duhur për secilin person. Thot, ai që mund të sjell maksimumin në vendin e duhur ai tjetë. Është vështirë të jesh grua në politikë tani në bazë të kësaj që më thua? Unë nuk e kam ndjesi të vështirë, për kundazi, kam pas shumë bashkëpunim, qoftë me kolegë burra, qoftë me kolegë gra. Ju thash, mendoj se ajo që mungon, edhe ajo që njerëzit e duan është sinqeriteti. Nëse ju jeni sinqert edhe jeni besnik ndaj fjalës së dhënë, tregoni arsyen pse jeni dhe ju tregoni se ku doni të arrini. Po pastaj edhe nëse keni pas pengesa, cilat pengesa ju kanë pamundsu. Përsëri, njerëzit janë në gjendje gjithsesi qytetarët të ju falin nëse ato arsye kanë qenë objektive. Do të thotë arsye pse nuk keni mujtë më arrit. Mirpo, nga një gjë janë të lodhur. Janë të lodhur nga ndarja e qytetarëve, do të thjen parti me muti, nuk janë parti me muti, mundesh ti, s'mundesh, ky është timi, ajo është yti. Qytetarët kanë nevojë të kenë një parti e cila t'i përfaqëson si qytetar. Pa marr parasysh se cilin kanë votu, pa marr parasysh se çfarë bindje kanë. Mirë po ajo parti të thirr edhe të sjell suksese, edhe të sjell rezultate në mënyrë që t'ju kthejmë shpresën, edhe në mënyrë që t'i mbajmë fëmijët tan këtu. Parëzit të përmend për punësime, pse nuk thirët, ja për shembull, t'jap një shembull, një zonje shumë që e vlerësoj, për arsye se a ishte një zonë që ju kundërvi politikave të BDI-s në komunën e Qajirit, në kohën kër ishte një diktatur, zonja Valbona Reka. Zonja Valbona Reka, kemi kandidate për deputete. Me gjitha e nuk ka qenë pjese partisë tonë, mirë për ne kemi vlerësu, se një zonë si ajo, me gjithë kapacitetin intelektual që ka, edhe forcën që ka për të shtyë edhe për të bërë punë të mira, duhet të jetë me ne. Të gjithë ekspertët, gjithë ato që ndjenë se mund të sjellin ndryshime, edhe mund të sjellin shpresën, janë të mirëzarë. Atëherë, zonja Djanja, në bashkë të kësaj që u tha, është vështirë, apo s'është vështirë, një grua të hecë në për ujrat politike? Shiko se cili profesioni ka sfidat e vetë. Sigurisht, sigurisht, është përgjegjësi. Unë kam qenë gazetare tani jetën dhe profesioni që ti zgjedh misionin për të cilin do të punosh dhe përcaktohesh nuk e zgjedh gjinin. Gabimi është më i madh se antifeministët mendojnë se seksualiteti është ai që na veçon, është e vërtetë që na veçon, por kjo nuk i bën dallimin rreth krejt varet nga personaliteti dhe karakteri jon. Prandaj unë mendoj që nuk është, politika është një sfidë, po duhet matë e shkurt hysh, sepse unë si qytetare sot dhe si një analiste që do të ulesh edhe të pyet dikush cila është gjendja sot 30 vjetë pas pavarësisë Maqedonisë, ku janë shqiptarët, ku është statusi i shqiptarëve në Maqedoni, unë mund të them një që ne jemi qytetarë të rendin dytë Maqedoni. Ne bëm tri momentume i patëm në historinë e Maqedonisë, më të rejtë Maqedonisë, dhe nuk arritëm kushtetutën e Maqedonisë të ndryshoj. Në preambullën e saj,
evident shkrua që Macedonia është shtati ekskluziv i Macedonëve dhe shtati i Macedonisë, ne tjerët jemi e të tjerë këtu. Në preambull është shtet multietnik. Multietnik, po, oke, okay, shtet multietnik, por... Brenda në ligjet e kushtetutës është ashtu si shtetë. Pastaj, gjuha Shqipe endë nuk është zyrtarizuar, por është në përdorim zyrtar, pra dhe është që 30 vjetë pas 30 vjetëve të pavarësimit të flasish për një rezultat që është arritur me marveshin e orit se është zyrtarizuar, do me thonë, është sukses, por nuk është kryesore. Nëse mu sot më pyet një cili është statusi i shqiptarve sot dhe në çfarë situatë është kombi shqiptar në Maqedoni, unë mund të them që jemi në një gjendje si kombi më ketë se viteve 90. Pse po e them këta? Përderisa në viteve 90 ishim të nënçmuar për u bëm bashk, për ideale, dhe për të ndërtuar një shtetë të përbashkët të Maqedoni dhe për të ecur bashk, vepronim dhe dieshim se jemi popull shqiptar të Maqedoni. 30 vjet pas pavarësisë Maqedonis, ne si kombë sot, jemi aqë shpërndam, jemi aqë të përqar, dhe aqë kemi hum nga integriteti jonë kombëtar, sa që unë jam shumë e palumtur që partitë politike prej 90-s deri sot që kanë ekzistuar, që kanë krijuar një frym dhe që na kanë pru si popull në këtë situatë. Të jesh sot shqiptare në Maqedoni dhe të jesh e kënaqur me situatën e përgjithshme është marrëzi. Unë në karrierën time personale, nëse më pyet, jam femër shumë e suksesshme. Por nëse sot një fëmijë, një i ri më thot, ok, ti ke arritur në karrierë, po çka bane ti? Ti më ndërtove këtë sistem, ti ajo mashinerie që në lejove, që votove të korruptuarit, votove kriminalet, krijove një sistem të votimit, njerëz pa transparencë, njerëz të dyshimt, u votuan, dhe krijuar një sistem të kriminalizuar Maqedoni, në të cilin nuk ekziston as shtet juridik. Sot banditët të cilët kanë vjedhur i kerë rrugës dhe do të kthehen prapë në pushtet dhe njerëz të pafajshëm politikisht i ke ende të burgosur politik. Prandaj unë nuk mendoj me kokën e kryetarit, as nuk mbroj këtu as një parti, se me pasdash me i ndëgju burrat e partisë, kisha qenë pjesë e një partie. Po kam kokën time edhe për me mendu dhe si një intelektuale për me vepru. Sot si femër shqiptare, çka i ofroj unë një vajzës të re? Sot vajzën e re ne e kemi hutuar. Dhe kjo është bara e përgjegjësisë time dhe turpi që vjen para gjeneratës re, të cilët e kemi ndërtuar të gjithë së bashku. Sot një vajzë e re nuk din kënd ta ket idol. Çka të bën si të sillet? Duhet, nëse edukon në shtëpi, do ta edukosh që të jesh e ndershme, e moralshme, e përgjegjshme dhe të mësoj. Të kur del në teren, ajo do të pallafaqohet me problemin kryesor, sepse nuk është mësimi shenka kryesori, por nëna tona sot i dhe edukojnë fëmijët, hajde jo lem shko krye sa më shpejt, fakultetin edhe hynë punë, bënë antari partisë. Sot alfa omega janë bë partit politike, sepse janë ata kryesore të cilët vendosin për fatin e fëmijëve to. E dyta, kjo është femra, një dukuritë të gjitha subjektet politike, pavarësisht... A, unë nuk jo, e thash asë, mos është partit prej vitit 90 deri tash. Unë nuk po flasë për parti, unë po flasë për situatë, po flasë për fenomenet, që unë si intelektuale jam shumë e brengosur. Sot femra shqiptare, një vajzë e re, nëse hap një medium, mediumet sot nuk e luajnë rolin edukativ. Ne sot në mediume asaj i imponojmë plastik, asaj i imponojmë prapanicë. Ne atë edukojmë sot se vetëm me bukuri, vetëm me veshje, vetëm me filera ti mund të arrish diçka. Këte e kanë bërë mediumet, portalet të cilat nuk i kemi në kontrol, vetëm për lajke kanë arrit. Ne sot vajzën e re e kemi hutu. Ti beson vlerës dhe kokës të mendon me kokën e vetë, apo duhet të shëndrohet në një kukëll e cila, sepse perspektiva e saj do tjetë më e mirë nëse dhe pronë ashtu. Shkurt me një fjali se po, se jemi në përbyllje të emisioni, qka do ju kishe sugjeruar, apeluar subjekteve politike
sidomos grave të cilet ja dëshirojnë që të kontribuojnë në këtë politikë bërje të arë. Unë kisha lutur, unë kisha dasht me tërë qenjën e time që femra shqiptare të ndërtoj rrugën e vetë, të ngrijet mbi rrugën të cilet kanë drejtuar dhe kanë trasuaj burat, të ndërtoj, të humanizoj shoqërinë tonë, të ndërgjegjësoj, të luftoj për një shoqëri më të ndërgjegjshme, më humane, të kthej vlerat e shoqërisë, se vetëm kështu ne mund të ndërtojmë një ardhmëri për fëmijët e tanë. Kjo është apeli im. Të gjitha gratë, gjitha partive politike shqiptare, se fundi mund partit asnjëna nuk më intereson. Mu më intereson ku po shkon populli im, cilën rrugë po e zgjet, ku e kam unë sot nesër, ku është rinia ime. Kjo është brengosja ime si intelektuale. Se sa për parti mund nuk më intereson. Por unë do t'jem ajo e cila do t'jem mizë i fuqishë, do t'i kryetohet gjitha ku t'i erë mirë, ku t'i keqë është problemi ti. Por unë, si femër shqiptare, mendoj që ne ende jemi në pozitë. Nuk jemi në ato pozitat ku jemi paragjiku edhe jemi shumë të avansume, por me gjitha të ne jemi, diri sa ne, brenda partive, nuk luftojmë dhe nuk e ndërtojmë rrugën e vetë, që mashkuj të kenë nevoj për pozitën tonë, për mendësin tonë, për revolucionin, aktivitetet revolucionare ndoshta që do t'i bojmë për ndërgjithsim të opinionit, për të luftu, për të ndërtu shtetin e së drejtës, asë njerë gjithmonë do t'jemi numër në sytë dhe brenda partive politike dhe gjithë shoqërisë. Zonja Arta, si përfundim, ju lutëm, cili është avantazhi apo disavantazhi juaj për mbasjelljeve të 12 prillit? Do të thënë, unë jam profesoresh universitare dhe do të mbetem profesoresh universitare. Kam mbaruar, çfarë kam mbaruar, nëse nuk dua ta personalizoj këtë debat. Avantazhi duhet të presi. Mendoj të flasish prej sot për pas 12 prillit, më duket pak si jo reale, dhe duhet të presim, të mbahen zgjedhjet, po a do të mbahen zgjedhjet, të dalin listat, ka disa çështje të cilat para pëlqej të pres, të duroj, jo t'i manifestoj në mënyrë të, në mënyrë, do më thonë, tash për tash me njerë në një informat që e kam. Për ndryshe, do të doja të tregoj se, unë mendoj se ndryshime ka pasur shumë në këto 30 vitet e fundit, ajo pozita ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë, mirë po nuk do të isha pajtuar me mesajin e fundit se ti tua ngulim në kokë fëmijëve tanë, sepse dhe unë jam nën, se mësimi nuk qenë ka kryesori. Mësimi është kryesori dhe nga këtu bëj apel në zënzve të shkollave filore, shkollave të mesme, studentve të mi që të mësojnë. Është e vështirë. Unë nuk e di në çfarë drejtimi mësimi nuk është kryesori, se njeriu nuk mëson vetëm për të bërë ministër apo për të bërë deputet, ka lloj-lloj profesionesh. Po ky sistem është ndërtuar, është ndërtuar kësaj sistemi. Të lutem, nuk mund të thuash mësimi nuk qen ka kryesori, sepse fjala publike ka pesh dhe duhet ta dish se çfarë mesazhi përcjell. Mësimi nuk qen ka kryesori, ti mbyllim shkollat atëherë dhe të mos mësojnë fëmijët tanë shkrim lexim, u lutem. Kjo është jo absolutisht paradoksale. Duhet patjetër përmendur, nëse marrim librat edhe shifni aty se çfarë materiali mëson fëmijët e tu, tonë, atë shifni sa me të vërtet ne kemi probleme të mëdha. Fëmijët e tonë ende mësojnë se ne kemi rënë prej mali, ende është ajo enciklopedia në përdur të qytetarve, ende ka emra për klasën e parë që unë nuk ti t'i them maqedonisht, e fëmiju du t'i thot Jana Vrapon Kaq, Nikola bën këto, ose ndo t'i disa emra tjetë. Dhe thot ka ende shumë pun për të bërë, dhe unë pajtohem se ka pun për të bërë, mirë po mesajji në fund, për shkak se vetë jam e kyçur në arsim dhe jam nën e dy fëmijëve që shkojnë në shkollë, nuk do të mund ta paramendoj të jetë mesazhi t'u themi tash të rinjve mos mësoni se mësimi nuk paska për farë mirë. Nuk ju themi ne. Nuk ju themi ne. Mos i shtremo apelin, lutem. Ti mbaj përgjegjësi, ti mbaj përgjegjësi për atë që ti e humbi. Mos mbaj përgjegjësi. Ata që mbrojnë ti dëgjojnë edhe djali. Edhe sa kam ja, sa kam luftuar për nuk është problem, ama ti dëgjon edhe djali. Djalin tim unë kam bindur se duhet të mësoj. Po ka ndonjë nën që nuk e ka bindur fëmijën e vet. Edhe tash nëse ne në televizor dalim zonat dhe u themi mësimi nuk qen ka kryesori, o zot, ku shkojmë ne si shoqëri? Po ju e ke sistemin, ka bindje, jo ka problemi te sistemi. Ne mund të lëmë individualisht çka do të thotë një nani fëmijë, po ne do të kemi. Po nga individi krijohet e përgjithshmja, ju si shihni se ne asimi për shtator për moshën e fëmijëve, ju i shihni edhe vetëm nga përgjithshmja te posaçmja. Pastaj ne mund të kërkojmë secili njeri mban përgjegjësi për punën e vet. Dhe gjërat duhet shikuar nga individualja ka e përgjithshmja. Sikush ta bën punën e vet në mënyrën më të mirë të mundshme dhe vetëm atëherë ajo e përgjithshmja do të ndryshohet zonë. Nëse ju e leni individi të sillet në bazë të
ndjenjave ose mendimeve të tia kemi problem. Pse? Ja un pyetë. Se ne duhet tua ndryshojmë ndjenjat njerëzve. Jo, ne duhet ndërtuar sisteme. Ne duhet ndërtuar sisteme. Kjo është çesharake. Ne duhet tua ndryshojmë ndjenjat. Mund kemi në ministri. Mos këto janë gafe të mëdha. Nuk mundet. Është institucion i cili ndër më të organ shtetror, organ shtetror është institucion i cili ka bërë tendere katërsysh më shumë ndër institucionet më shumë. Do thotë këtu është koncentruar energjia, nuk është koncentruar energjia në libra ose në mësime, ose në kushte, ose në e po këtu jemi dhe prandaj kjo është ajo që themi ne, ti do të kesh vlera, do të kesh dijen, po këtu nuk do ta gjesh vendin. Ti do ta gjesh vendin dikund jashtë. Do të pozicionosh shumë mirë, pra sy se ata bojnë për jo, po ne në qofse i dekorajojmë, dhe në qofse ata i japin një mundësi, ju të jeni dikund shumë lart në sistem arsimor, po këtu jo, besoni këtu jo. Tu jo pra arsye se nuk vlerësohet mësimi, nuk intereson kujt mësimi. Vetëm edhe një fjalë. Vetëm do të sjellim një kafë. Vetëm kisha dashur. Vetëm që thash pse populli jonë është në situatë më të keqe. Këtë e thash se nuk kemi më unik. Ne sot kemi një pjesë të drejtuar ka Turqia, një nga Pakistani, një pjesë ka Siria, një pjesë ne jemi për çfarë dhe kombi nuk është i pari sot po dominon feja. Dhe kjo është gjoja më e keqe. Kjo do të hipotezë tjetër, është kjo pra saqë më e keqe që mund ka mund mi ndodhur popullit shqiptar në Maqedoni. Prandaj po them që unë jam shumë e bregosur me ka jemi të shku. Ama kjo është jemi ku e lodhë. Kjo është diçka krejt tjetër nga ajo që po lideritar. Jemi sinqerisht jemi ka fundi, kam edhe 2-3 minuta deri në përfundim të këtij debati. Desha vetëm bëj apel edhe ti thras zonjat, zonjushat na bashkangjiten, janë të mirë se ardhura. Nuk ka filluar kampanjë. Gjithfundi zonja Bujare vetëm një pyetje për zonja Bujare vetëm një pyetje për në fund për të dyja bashkëbiseduese që i kemi përfaqësuese të partive politike, sa subjekti juaj po kyç gratë, le themi personat me aftësi të kufizuara në politikë. Po, keni punuar në këtë drejtim? Po kishim me një shoqat inkluziva të quajtur, edhe ajo në i valam dratat më të mdoja se jemi vetë në parti që person me aftësi të kufizuara kemi në kryesin qëndrore. Do të thotë, kemi pas me ta kontakte, kemi bisedua lidhur me nevojat e tyre, në kanë tregu që cilat ligje do në ata ti kalojnë edhe që kanë përkajhjen tonë e kështu më ratë. Do të thotë, sigurisht se dhe ata i kemi në... Ka lëvizje kur nuk është pozita e kënaqme, realisht, shikuar. Nuk është e kënaqme, mendoj se aty duhet bërende dhe mendoj se edhe aty kuotat për ndryshe nuk mund të realizohet diçka konkrete, reale, e prekshme. Kërkesat e tyre kanë qenë edhe në krimin e kushteve për votime. Do thotë ju i vendosni votimet lart, ndërsa ai nuk mundet me jetë, ose ju vendosni fletat si ato mundet. Po sigurisht kur do të kuçen edhe do thotë janë disa kërkesa të tyre për cilat ne jemi të gatshëm. Atëherë sigurisht që do të merren parasysh dhe do të mendojnë subjektet politike pak më tepër për këtë kategori të njerëzve. Mirë, mu sinqerisht më vjen keq sepse nuk kemi kohë më tepër për të diskutuar. Po, është shumë vështirë të thuhet gjithçka brenda këtyre minutave për një temë e cila sigurisht që meriton më shumë se sa fjalët, aq më tepër për një shoqëri në të cilën gjendemi, e cila është e pa ekuilibruar, më falni, dhe akoma për një model pozitiv të jesh një grua e sukseshme në politik, apo në jetën publike, nuk është sfidë e lehtë. Ka bariera, po juve ju dëshiroj suksese, zonja të nderuara, vetëm për para, vazhdoni të jeni barabart me burat dhe të hapni rrugën për gjeneratat e reja, për vajzat e reja. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën ndoqet bashkë shihemi në argumentin e radhës javën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.